Përfajsues të aleancës ku që po shvillon një protest në Bruxelles kundër zjedhjeve lokalit të 21 qërëshorit në Shqipëri, ata një zëri kanë bërthirje para se lisë të Komisionit Europian për bojkotimin e këture zjedhjeve. Ndërko protestës janë bashkuar dhe djetëra emigrant shqiptar që jetoj në Belgjik, aktivistët Kuqezi kanë kërkuar të drejten e votës emigrant emigrantëve shqiptar. Qeveria as një ndryshim në kodin zjedhor, ndërko qeveria Rama ka njëruar rekomandimet e OSCS dhe Bashkimit Europian thanë përfajsuesit Aljancës Kuqezi. Ditën e djel, kreu i Aljancës Kuqezi, kërshnik spahiu, iftoj të gjithë shqiptarët të bojkotojnë në zjedhjet e 21 qërshorit, pasi si pasti, vota e tyre nuk ka për të numëruar, tek se lëshoj akuzat të fortan dhe qeverisë Rama u bërithirje qytetarve që të mos gënjehen më me 20 euro dhe thas me miel.